kryetar cili nuk ka libres partijake, as ka pas libres partijake, po është një qytetar, një njeri ndershëm, i shkolluar, me një famë të fuqishme të karierës tina, që tjetë të prezenton Kosovën ashtu që është mos birti. E jo një kryetar partijak, që çdo ditë dhe çdo natë mundohet të ja bëjnë grupën kryeministit vendit. Siç ka ndodhur të kaluamën. Kur ka ndodhur? Që s'ka ndodhur të kaluamën. Nuk po dojmë hinë atë temë. Jo, mirë është me hi se jo qytetarët mundën me hamendësu dhe me shqipë për shkak që... Kretë gjërat i dije, kuptot ti. Edhe është e vërtetë që po të thëmën. Po mirë është, ana ma shumë fakte, ma shumë mirë është me ditë dhe qytetarët, për shka është fjalla. Ne jemi nëse presidenti pas ka punu kundër qeverisë dhe kryeministit vetë, atëherë pas ka punë të ma të thellë, pas ka punë institucionet. Normal që ka ma të thellë. Merdin të gjajra. Këto është këgja një akuzë madhe. Merdin të gjane ish kryeministrën. Ish kryetaren. Merdin të gjane. Edhe shepni se qka është. Qka ka pretendua për kryeministrën e vendit. Në takimet dhe fundit me Trumpin. Ne dëshirojmë në herë për thëmë. Nuk dëshirojmë që të qeverisëmi vetën. Numër ne. Ju që asoj presidentes që a lypshit në shkrimet, 15 shkrime do t'i batirja? Nuk dëshirojmë qeverisëm vetëm se livizje vetë në dosje. Ne dëshirojmë të zgjerojmë hapësiren që të qeverisëm zbashku. Se jo me PDK-n? Por, e qenë se LDK-ja ka ngusht numrat. Kryetarin nuk e dëshirojmë, edhe pse kemi votat më shumëte, nuk pe dëshirojmë. As kryetarin e parlamentit nuk pe dëshirojmë.